Edhe kjo, ku kam shela, nështë tash masi u bo tema ajo, edhe kjo bo tema dhe këta hapin. Po, Se ki punë? Po që po më gjithë qef. A po thu? E një punë që është të duhet atë. Po, nuk i ka hije kryetarit mi quaj qytetarët e vetë pispirika atë çka. Po, Dhe kina i këtu për ndjesë, për shkak se biznes. Qysh, a i mirë, a po lodhesh? Po, s'kam të biçikël. Që të? Eh, a jeni mirë? Çka? Çka drejtimi? A po lodhesh që ti? Shëndetin e familjen e... Mirë, mirë, në përgjithësi që që Faleminderit shumë për vlerësimin. Po. Gjakova ka njerëz mirë, edhe ata njerëz vetëm duhet me dalë si përfaqe.